Make-up, sepse do të dalim në Frankfurt unë shoqja ime, do marrim dhe fëmijët me vete dhe besoj do të shkojmë në për ato dyqanet që nuk kemi këtu, Primark, Bershka, dhe të shohim se çfarë mund të marrim në një gjë. Pra ky është plani për sot dhe ikim. Pastën është hera e parë që e kam marrë në fakt dhe nuk e di, po e kam parë gjithandej që lan shumë mirë enët, sobën dhe është ta merja dhe unë ta provoj, kështu që le ta provojmë bashk. Sot që ka dhe një super kohë, është fiks për të bërë punët me themelë. Këtu, por unë kam menduar që të më lirohet vendi këtu te kuzhina, sepse është pak hapësirë vogël, dhe që të më lirohet vendi këtu, kam menduar që ta vendos në pozicionin tjetër tavolinën, ta vendos te kjo hapësira këtu. Do e provoj një herë si duket dhe pastaj do ua tregoj edhe juve dhe më thoni në komente se si ju pëlqen. Do të thonë ju pëlqen në këtë pozicionin kështu, tavolina e ngrënjes, apo ta vendos në këtë pozicionin kështu për së gjati. Do ta provoj tani dhe më thoni në komente. Edhe pas ka qenë gabimi i madh që nuk e kemi lëvizur më para, sepse më është liruar super vend dhe këtu duket perfekt. Shifini sa vend më lirua këtu, domethënë. Atëherë unë sapo kam mbaruar punën, por dua t'ju them se vërtet për ne nënat me fëmijë kur bëjmë punët, punët janë një sfidë me vete. Do thoni ju pse. Janë për faktin se
në momentin që je duke larë, duke fshirë, fëmija jotë është pranë teje gjithmonë dhe ti je në atë stresin bobo, lagu kambë, të pak të në anjën si ndërojt dikute 3-4 pancorape në momentin që jam duke larë, sepse vjen dhe i lagë kambët dhe jam gjithkohës duke i thënë, mama ulu aty të divani, shifku kula jep në gjë për të ngrënë, me qëllim që mos të lagë i kambët, plus je gjithkohës në merak se mos kap në i detergjent, se duke qënë se jemi gjithkohës në lëvizje, edhe mund të harojmë dhe mund të dosim edhe në vënde që fëmija mund t'i prek, dhe jam gjithkohës në merak se mos kap dhe detergjenta. Madje një dit isha duke i thënë në shoqes se kam frikë thash se mos jam duke bërë në një punë, edhe për shembull që të ndër rrobat jashtë, të laj shkallët apo diçka e tillë dhe mos më ngelet tani brenda, domethënë kam hall se mos harroj Chelsea-n. Dhe pikërisht kjo gjë më ndodhi sot. Do thoni ju si të ndodhi. Neve këtu derën e kemi që në qoftë se shtyn, ajo mbyllet dhe nga jashtë nuk mund ta hapësh dot, sepse do me patjetër Chelsea-n. Dhe sot isha duke fshirë shkallët dhe Anja si dha diçka për të ngrënë, edhe i vendosa dhe kukullat. Dhe thash, okej, ri këtu sa të mbaroj mami. I vendosa dhe derës një atlete për ta penguar, se thash dhe në qoftë se shtyn era, ajo do ta pengoj dhe nuk do mbyllet, pasi thash nuk po marr çelës se nuk do banohem. Çfarë më ndodhi mua? Vjen Anja dhe e shtyn. Unë isha drejt fundit të shkallëve dhe me thënë drejtën mendova se mos e shtu era, por pastaj kur u kujtova kisha vënë atletën dhe nuk ndoste, domethënë. Fundi a fare ajo do mbyllet dhe atletja mund të mbeti jashtë dhe për momentin do më thënë isha duke menduar se mos e shty u era. Por jo, kishte qenë Anja. Ti që unë beta jashtë dhe ajo ishte brenda, e kuptoj që unë beta jashtë dhe u friksua dhe filloj të qante aty dhe unë u panikosa shumë dhe për momentin nuk po më funksionon të fare truri, fillova të dridhesha, por shëqyrë zotit kishim qelsin rezervë dhe pastaj arrita që ta hapja, por lutem që mos të ndodhë më dhe të jem pak më e vëmendshme te kjo pjesa e derës dhe e qelësit. Edhe pse mendon se janë pak sekonda, prap kur je me fëmijë je gjithmonë e rrezikuar te kjo pjesë. Punët i kanë filluar që në orën 10 dhe tani është ora 2 dhe akoma nuk kam përfunduar tamam, sepse kam pjesën e dohapit ku duhet palosë dhe rrobat, por besoj tani do ha dhe pastaj do filloj edhe me palosjen e rrobave. Gjithashtu juve mamave që jetoni këtu në Gjermani, dua t'u tregoj këtë makinerinë e kafes. Është kjo nga Bosch, Tassimo quhet, kështu e ka emrin. Dhe unë kisha në fakt makineri kafeje, por kisha një të madhe që punonte me kokra kafeje dhe me kafe pluhur. Okej, kjo është diçka e mirë, sepse për nga ana ekonomike është më mirë, por mua nuk më pëlqente, nuk më shijonte ajo kafja ashtu, dhe duke qenë se e ka shoqja ime këtë makinerinë dhe isha fiksuar edhe unë. Kjo punon me kapsula, është pak e shtrenjtë, por të paktën e bën kafen shumë të shishme dhe thash, okej, më mirë të marr një makineri tjetër ku e bën kafen pak më të mirë se sa atë që ishte ekonomike, por nuk më pëlqente. Dhe mbi të gjitha më zinte shumë dhënt te kjo pjesa këtu. Ma bllokonte të gjithë pjesën aty, gjithë hapësira që është Bosch. Ishte komplet ajo makineria e kafes. Nuk e di, mund ta keni vënë re në videot që unë kam bërë më para. Dhe domethënë për këto dy arsye mora këtë makinerin tjetër që e bën kafen super, por është edhe vogël, nuk zë shumë vend, sepse vendi këtu është i vogël dhe ajo mazin të gjitha të pjesën aty. Dhe pse jo, ta shfrytëzoj dhe mund të vendos dhe diçka tjetër. Gjithashtu e mora me super ulje, e mora tek Penny, për ju mamat që ndodheni këtu në Gjermani, besoj se e dini ku është si supermarket, dhe ishte nga 117, mos gaboj, ishte bërë me ulje 25 euro, kështu që pse mos ta merja.
Jam pak të shtrenjta këto kapsulat, ama besoj se ja vlen, sepse vërtet që e bën shumë të shijshme kafa. Mbi të gjitha me për 25 euro, unë besoj se ja vlen. Nuk e di, nëse ka ndonjëra nga ju, më thoni, a keni ngelë të kënaqura nga kjo pajisja, sepse mua për momentin është duke më pëlqyer. Madje ka dhe këto versione të kështu që bën shumë lloje kafesh, bën këto si Milka, cappuccino, macchiato, ndoshta. Pra bën shumë lloje kafesh të ndryshme. Unë tani do përgatis në një gjë për të ngrënë. Ndoshta do filloj që të bëj dhe drekën, që kur të vi sabi ta ketë gati. Dhe pastaj do ju tregoj edhe gjërat që bleva në Frankfurt. Dhe tani shpejt do ju tregoj se çfarë mora në Frankfurt. Me thënë të drejtën, nuk është se bleva shumë gjëra, për arsyen se janë këto koleksionet e reja dhe nuk më pëlqen që të shpenzoj lek me koleksionet e reja, sepse me thënë të drejtën janë shumë shtrenjtë, por që preferoj që të pres uljet dhe plus nuk është se më duhej ndonjë gjë për momentin, por gjithsesi nuk do la të harbosh. Futa edhe tek Primarku, edhe kishte goxha gjëra të lezetshme, por mora vetëm diçka, vetëm këtë bluzën e hapur, është me kapuç, me zinxhir, gri e hapur dhe nga brenda është kështu me push të mangrot dhe mora më shumë për ta mbajtur tani në pranverë me ndonjë bluzë të hollë kur dalim që nxjerr anjë nga parku apo pse jo edhe këtu në shtëpi. Kështu që për këtë arsye mora më shumë, sepse është shumë e rehatshme dhe unë kam rroba shumë sportive, por që këtu përveç rrobave sportive, rrobat klasike nuk të hyjnë fare në punë, kështu që thash pse jo ta marr dhe besoj do më duhet tani. Dhe mora për vetëm 9 euro. Dhe më pëlqen shumë sepse rride shumë mirë. Kështu rrida më thanë dhe shumë e rehatshme. Me gjitha unë nuk kam dhe shumë roba sportive, kështu që thash po e marrë. Atëherë të tregojmë dhe gjërat e tjera që morëm. Anja si mora këtë, u futëm të një dyqan me emrin Kik, mos gaboj, dhe e di që e kemi dhe këtu afër në zonën tonë, por aty ishte më i madh dhe kishte më shumë gjëra. Dhe i mora këtë sarafanin për Anja, edhe ky ishte shumë cute. Ka këto xhepat këtu, material jeans. Dhe këtë e mora vetëm për 8 euro. Anjës me thëmë drejta një rinë të pak i madhë, por është në proces rritje, kështu që do më hyrë në punë. Tani të tregojmë dhe gjërat që ka marrë të dëmëja. Tik dëmëja mora këto patësat që janë për të hequr make-upin. Këtë herë thashtë të provoja këto që janë versioni madhë, sepse herët e kaluare kam provuar ato që janë të vogla, të rumbullakta, por pak a shumë njëti funksion kanë, vetëm se këto janë pak më të mëdha. Me gjitha të më pëlqenë më shumë ato të voglja, sepse janë pak më të trasha, këto janë shumë të holla, dhe në momentin që hedh ujin mishelar, laget e gjitha. Gjithashtu ka marrë dhe dy lipa, ka marrë këtë nga Maybelline, në ngjyrë nude, dhe këtë lip oilin nga Essence. Këtë e mori motra ime, dhe më pëlqeu shumë, dhe thash ok, po e marrë edhe unë. E të dyja kanë aroma shumë të lehta dhe shumë të mira, sepse unë kam pak problem këtë pjesën e make-up-eve. Ose i du pa aroma fare, ose i du me një aromë shumë të lehtë që mos të më bezdisje. Dhe këta të dy kanë aroma shumë të lehta. Mora dhe këto pincetat për vetullat, ishin 3 copë, por nuk e di ku ma ka lënë Anja një tjetër. Ishin lirë, 2.5 euro të treja. Unë sa po hëngra buk dhe me thënë të drejtën tani me hyri një iftot i madh edhe kam dëgjuar mami që thot pas i ha buk është një dimër i madh, kështu që është e vërtet, sa po e vërtetova dhe prandaj vesha dhe këtë sepse kam pak ftoht, tani do filloj që të bëj drekën dhe kam menduar që të bëj gjell me thjerësa, sepse u bën disa ditë që nuk po ham shëndetshëm dhe kemi ngrënë vetëm gjëra të thata dhe prandaj mendova që të bëj tani thjerësa.
mbarova qelën, anjën pak më para e zuri gjumi, kështu që tani do iki të qetësohem pak. Hello, sërisht! Sabi sa po erdhi nga puna dhe ne kemi dalë, do marrim disa ushqime në supermarket. Por si fillim ka shkuar te mjeku që të marrë një letër. Supermarket haul, morëm vez, ka marrë një amit karota, morëm disa mandarina, banane dhe avokado, morëm rush, duke qënë se kemi bigun sot, morëm disa çokolata kështu dhe nga këto që bukot me kryp, Red Bulla, salam me feta, buk dhe një dy briosha, këto janë me gjalp dhe mua më pëlqejnë shumë. Më pëlqen më shumë të saj me pistakjo dhe me çokoladë. Dhe kemi marrë dhe këtë vodkën e vogël dhe gjithmonë ne i marrim versione mini size dhe nëse na pëlqen, i marrim pastaj versione të mëdhenj. Kjo ishte edhe video për sot. Unë shpresoj që t'ju ketë pëlqyer dhe bashkë të shihemi në videon e radhës.